Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrim, përshëndetje të dashur miq, ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin, pikërisht këtu në kanalin Monitor TV për të ndarë lajmet edhe ngjarjet më të fundit. Dua në këtë minutazh, dua në këtë përmbledhje të ndaloj tek e nderuara Grida Duma, që në fakt ka qenë në qendër të vëmendjes për një krisje të mundshme që u përhap që ka ndodhur në televizionin Top Channel. Do me thënë lajmet kanë qenë të shumta që Grida ka përjetuar një krisje të madhe, ka përjetuar një dinamik të madhe me Lori Hoxhën dhe Sara Hoxhën, por së fundi ajo ka folur mbi këtë histori dhe ka treguar detajet. 4 vite më parë, Grida Duma dorëzoi mandatin për të marrë detyrën e moderatores dhe autores së emisionit politik në Top Channel Top Story. Ajo ka rëfyer në podcastin Wetcast se e mori këtë vendim ku hoqi dorë nga politika pas propozimi që mori nga drejtuesja e Top Channelit Lori Hoxha, ftesë të cilën Duma e quajti një bekim në jetë. Nuk isha, thot, e detyruar. Asgjë nuk është tashmë e detyruar në jetën time. Nuk kam asnjë kondicion përveç jetës, shëndetit dhe dashurisë për fëmijën tim. Kudo që mund të jem, e di që e nis nga fillimi dhe e di që mund të ndërtoj një standard jete që më ri shumë mirë. Nuk më duhet shumë për të jetuar mirë dhe besoj që kjo është aftësi apo dhunti e atyre që jetojnë më shumë me mendje se sa me trup. Erdhi në kohën e duhur, ishte një propozim i cili më la pa frym për momentin CEO i Top Channel, ishte duke rikonceptuar mënyrën se si do ta drejtonte televizionin bashkë me aksionerët e tjerë. Kur e dëgjova propozimin, me thënë të drejtën shtanga në një farë mënyre, por besoj se ishte e dhënë një shenjë, erdhi momenti i duhur. E ftuar në Wetcast, podcastin e Universitetit Europian të Tiranës, në një bisedë me profesoren Belina Budini, Grida Duma ka rrëfyer detajet e vendimit që ndryshoi jetën dhe karrierën e saj duke shndruar në një nga figurat më të spikatura të medias. Për mua në ato qaste humbi plotësisht të bërit politik, thot Grida. Në një grupim politik i cili kishte humbur kohezionin, shumësinë dhe qartësinë e vet, kanë qenë zgjedhjet lokale të 2 viteve më parë dhe kam pasur një protagonist të PD-s në emision i cili më tha: "Si ta bënim PD-n? Ti ike, disa të tjerë ikën." Ju përgjigja: "Sepse ju u çmendët." Edhe aty kam qesh. Nga pikpamja politike dhe logjike, për mua Partia Demokratike linte shumë për të dëshiruar, thot Grida. Sa i përket arsyes pse po bëhej politik, fragmentizimi i saj, mungesa e mirëkuptimit brenda vetes, mungesa e kohezionit dhe bërjes bashk për gjëra që ishin më të mëdha se sa të vogla që na ndanin, vendosja e gishtit dhe fajtorit brenda vetes pafund, a thua se nuk e dinim që përgjithësit nuk ishin as antarët, as bashkëvepruesit në politik, por ishte udhëheqësia e Partisë Demokratike midis Sali Berishës, Lulzim Bashës apo mes Sali Berishës dhe vetë Sali Berishës. Moderatorja dhe autoria Top Story tregoi dyshimet e saj të fillimit teksa thesoi se vendimi për të qëndruar në media ishte zgjidhja e duhur. Nuk mendova se do të bëja në çastin e parë, mendova se mund të tentoja të hyja edhe në media dhe të mbaja pozicionin politik, thot Grida. Mendoj se njeriu në jetë duhet të ketë qëllim, të ketë këllqe dhe guxim të bëjë një zgjidhje. Besoj se bëra zgjedhjen e dur nëse shohim se si janë sot të gjitha ata që marrin pjesë në estabilishmentin politik aktual, u shpreh Duma. Do të thënë Grida Duma nuk ka treguar dhe nuk ka thënë në mënyrë të detajuar që ka patur një krisje me Lori Hoxhën. Ajo thotë që edhe në qoftë se unë do të startoj nga fillimi këtë rrugtim, di ta bëj gjën vet, nuk i trembem gjës, por do me thënë duket se do vazhdon në televizionin Top Channel dhe që është e kënaqur me presidentet e këtij televizioni.